Unë, jo, unë i kërkoj falje, jam pendu shumë, për e shëndet, paç, paç. Po, për çka po më kërkon falje? Ma më çdo kush mund me gabu ka një herë. Po nëse i dyti gabimi i njëjtë, atë është gabimi i vërtetë. Do të thonë, lidhur Unë e kushtu, unë me të kemë se realisht atë të kem konë mirë, se kom bërë një kontrol mjekët e nga trem Do të thonë, qysh deklarosh, i fajshëm a i pafajshëm? i fajshëm këtë pjesë, në kërkim falje. E për nën fajësim, do të thonë, ku i kërkon falje? Gjene me mejtë. Po, bjekën. Nuk e ndi që është e mirë. Sa më po të një një drejtim tonë. Pa, për të dhënë. Për A ki fjalë tjera që më i drejtu që i pendu se Unë, jo, unë i kërkoj falje, jam pendu shumë, për e shëndet, paç, paç. Po, për çka po më kërkon falje? Po qatë shkrimi që unë shkru, që Çka saktësisht apo? Po nuk e di zotëri se po në atë ta emocionalisht e di. Se ta kisha konë se po në sot që gjendje, unë nuk kisha shkru heq. A e nxit pe deklaratat të kryeministrit, pushtetarëve për Mirë, është Zotëri, qëre? Jo, jo, qëre zotëri? Unë nuk kam votu për fond. Unë nuk votoj. Mirë është, okej, u kry, do të Për thonë. fajësi, le deklaru. Po, në rregull është. Po ka rëndësi për mu me ditë a është motiv individual i tij për me ndjek për zgjallë, a është nxitje Ja, dikujt ja, tjetër mirë. se nëse është nxitje nga dikush, unë më me qenë më i butë me kërkesën ose me qa unë menoj që duhet me bo. Unë do të votu në zotë. E nëse është individuale, atëherë vazhdojmë ndryshe. Kështu që nëse do me letu vetë, do është mirë me na tregu. A Mirë, mirë nxitje është, dikujt ti, mirë është, në rregull është, e prana u kry. Mirë është. Unë me vazhdu që pjesë, ose tash qëllimin ta Sa ki përveç pra një fajësi, sa ki me deklaru tjetër, do të thonë i kërkon falje, Unë të kërkoj falje publikisht, që dhe në përkohë shumë shkrim unë se nuk jam unë i pavetëdijshëm. Jam penduar përveç në Unë jam i pavetëdijshëm. personalisht i ngarkuar. Unë nuk kam marrë pjesë asnjë apo asnjë parti. Mos u bëhet se kena me shkru këtu, mos Aha. u s'ka vend. Nuk kam qenë i nxitur nga nga askush. Dhe tjetër, Nuk më kanë ditë askush, unë e një vetë fajtor, unë në parti pe vitet 2007, okej, okay, s'ka interesant ajo, në rregull. S'e dhe më e jam. Parti. Nuk shumë shumë mund, do. Faleminderit. Në paraburgimin, unë kisha thonë pak me lehtësu, se konë pa qëllimshëm. Edhe prapë i thonë pa qëllimshëm edhe premtoj. Edhe betohna në Zot. Unë se ku i kom përgjigj vullnetarisht, edhe prapë se herë ku i përgjigj vullnetarisht. Kur do që më kërkon? Në mënyrë pastore. Masi punoj edhe jetoj që atje, unë kisha pas masa lehtësuese. Unë nuk kem të thonë që kum bo mirë, po gjithë, ma merr mendja çdo kush mund me gabu ka një herë. Po nëse i dyti gabimi i njëjtë, atë është gabimi i vërtetë. Është hera e parë në mas 43 vjetësh ku gaboj. Nuk është gabimi, unë nuk kem as vrasës serik, as asës. Kum gabu, kum marrë një kërku sinqerisht falje, a e pranon a se pranon, këtë nuk e di. Ti me sinqeritet më të madh, edhe jam pendu para se me ardhë te ky. Nuk marr pjesë asnjë parti politike, punoj. Në 4 mëngjes në 7-8 të në banesë. Kam në momente emocione që s'mi nga mirë, vjen keq që ka ra viktimë. Unë e garantoj. Për mua një të thënë i si zogi. Jo kjo për çdo njeri gjallë. Unë garantoj. Unë garantoj që ky në mund me jetu për çdo njeri i gjithë të mirë. Sepse qëllimi i jetës tam është me ndërtu jetë pa jetë të tjerë.